Në loja, dhe më thanë edhe kjo është loj e nxënësave të klasës fillore. Në po Donika, shef e Kalbin Kutin, se Kobi Jusën. Replik, replik, s'pa ju. Replik, vedhe pak, replik, s'pa ju. Shiko, problem e porra, ajo që ka bo Donika aty ka qenë gabim. Qenë gabim foshnjor, trashanek. Ja, po është ne gjithë kritik. Pa jap logari shefit vetë, jo Vjusës, falë. Albinit i jap e logari. Po, vetëm s'pa ju ishte duke folë. Po, po, po s'pa ju. Falim lirë. Dhe tash, reagimi i soj mundet me qenë parimor, po mëndoj, por të unisë për jasoj që nuk ka reagu për shumë për Liburnin, që u konë shumat... Kështë më reagu? Presidentja. Po kja për Amerikën e ka pak probleme, në urujt pak të Amerikanë... Po, dhe për shkak të Amerikës u do të me... O, neq, kja veqet probleme ka pak më Amerikanë, më rritë mirë dhe Albinin më së mirë dhe nuk. Se mirë dhe nuk Albini kja den përfëndan si Molliçaj, e si këta tjerë, qash përfëndan? Nuk e din ti aparaturën e propagandës VV-së. Neve, përfshirë dhe ty, në manket analistat e kene qunë njerë që janë paguit për i voqicit, më falë. Ti ke thonë studio. Këmë thonë krejt, po... Po, krejt ke thonë. Jo, bashkë krejt. Se këtu ja ka fut... Këtu ja ka fut... Paramendu është ka i bërë vjusë së smonit. Njëgjë ka thonë disonë. Edhe vjusë së smonit, dhe këtë sëmë. Për që të zgudza mund një gjallë. Edhe 7 deputet edhe ministrat. A ju kujtohet burem Karameta, Ameta, që shpethojnë. A të kujtohet kur pa dalë kundra i vëvës, shkaj pa të në bo. A i djali shkret një atë 2 mujë s'ka guzullu më dalat qytet. Dhe më thonë, këta janë e kanë qaq aparatin, e blujnë e poshtër, dhe dhëja, qaq prodhojnë fake news, qaq poshtër janë në propagandë, dhe më thonë sa ja hupin topin. Kjo vjo së smarje, dinë më konë ka punë, për që ato kja paluat edhe... Ti po thua është e friksuar. Uuuu, s'kuza mundi. Shiko, ti po thua për Amerikanë, veç unë e di, që diplomatë dhe Amerikanë, ju kanë një flotë për pjetë kërë kanë dëgju Uli Bonalion, edhe faktin që nuk distancuë kërëministri. Aty është distancuar Zoti Peci? Po, Zoti Peci në distancu, përndaj ka fitu kredite në personale për këtë punë. Tek ju? Jo, tek unë. Të unë, po se po, kuptohet, po tek qëta që po flasëm. Por, ata janë të mërruar me faktin që nuk ka reaguar asë kryministri, asë presidentja. Po, kryministri e presidenta me në njëjtë më dhe pa, aje të di që e të mërruar. O, ma tosh, jo njëjtë, po këto më nëndë veqa bin kurti. Tu shko diversitet mendimi, o ne, shko të pëmunori me paracit që pluralizum, aty fund vendos një njëjë që atë... Për Kosovën, për Kosovën projekt, për Kosovën ka divergjensa në mendim. Po shumë. Në qeveri? Osma, jo, Kosova projekti përkoshëm ose i përreshëm. Që s'ka thonë? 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 Ka patur deklarim publik. Po para gjukoni zotë i sa dikë. Jo, ka patur deklarim publik. Jo. Ka patur deklarim publik. Jo, jo, po... Ne në për disa intervista e ka përmendur. Jo, ato. Jo, zotë i sa dikë. Ashtë pyëtë në kontekst ati zhvillimi. E ka thënë shumë herë. Se tani po i bje projekti përreshëm. Po tani ka thonë, është për projekti përhershëm anekdot. Po, ajo, kjo nuk është reagimi mjaftushëm. Reagimi mjaftushëm... Pajtojnë me negjin këtu, absolutisht. Me kërkue që mu shkarku. E me thonë, si president e vendit, kërkuj është një grushtet. Përpjeke për grushtet, prandaj kërkuj për kryministrit me e shkarkue eks-ministrin. Qa menon dyshe Albin Kurti për një bunaliju në këtë temë? Nuk e di qka menon, po problemi është... Po ti që tu po jeton edhe po vjen debat me neve. Dhe gjo, problemi është, na po flojmë qyshu dështë me kone reagimi parimor. I presidentes. A, se me kone në kryminister, më më thonë mu e në minister ashtu, s'kisha prit presidentja, më më thonë. I kisha shkarku me njerë. Po më dojë, e kësha qënë burg, se jo që i kësha qënë burg. Jo, nuk mund me qënë. O, në burg, e kësha qënë burg. Qeveria nuk qënë burg, nuk kësha qënë vendore që e kësha qënë burg. Ne, nuk qënë qeveria burg. Pas qënë qeveria qënë... Qysh bënë që më një shtetë demokratik, për një mëndë me qënë burg. Me qënë përmendim ndryshet e nuk nësh me qënë burg. Po qeveria qënë burg. Po edhe me qënë kërkosh. Halil Matoshi, me pas e organet zbatimit ligjet, nuk ishin prit asë reagimin e presidentas, atë kryministret e ishin shku e këshin zbatu ligjin. Direkt? Direkt. Po s'ka. Pra ndaj nga dështon prokuria, dështon naturisht anë gjukurit. Po prokuria, prokuria, dështon e kryministri, presidenti për kërë... Zoti Spahiu, të regoj u shqiptarëve të Kosovës, të dhe qytetarëve tje. Edhe që edhe panelistave ti. Në Kosovë, prokuroria e shtetit me ndonë se flamur i kuqezeu, flamur i Kosovës, i kombit shqiptarë.
Prandaj duhet, prandaj shiko. Çdo prokuror në Kosovë mendon që ajo i domosdoshëm Kosovë. A kupton ti që çan? Ja, ja, bash, çdo prokuror. Çdo manjo që nuk mendon që kështu. Çi se kon zyrë flamur në Shqipni. Hajde çdo manjo. Do tutem do veprojmë. Zoti Spahiu, ma gjej një prokuror i shtetit Kosovë që nuk e ka zyrë flamur në Shqipni. Komplet që se kanë, po një prokuror ta gjej që se ka flamur në Shqipni. Po çdo, hajde. Po e dinë ku kemi qenë. Na për zyrat prokurorëve të Shqipni. Kanë mos ka zyrën Kosovë. Edhe zyrët e bujqësis, e që është ajo, e bakti e bujqësis, e mojnë flamë, edhe të shtu e kishe mojnë, madje. Nuk është, na dim cilat ministri e mojnë, dim cilat ministra i kemi, shumica ministra... Po edhe LDK-ja, zotis pa i ve ma në zyrë e flamurin e Shqipnis, edhe LDK-ja. Po mira është kërëja. A kuptën të këtë sanë. Po, kërëtar të komuna. Edhe LDK-ja si parti. Matosha, është krim të mbatë flamurin shqiptar aty? Ja, nuk është krim për dhe njësa, është një konsenzus i përgjithshëm i shqiptarët Kosovës. Që kjo flamurin dhe me komptarë, e kanë huqje totale, po krim nuk është. Po prandaj po themi. Krimi nuk është, a huqë është sepse shtet me dy flamurin në botën në cilën na jetojmë nuk ekziston. Nëse ekziston, të dini publiku. Shkelje ligje. O shkelje ligjit bi simbolit komtarë, bi simbolit e Kosovës. Sepse randi, mas randit kushtetus, ajo që e barën shtetin, kulmin e një shtëpie, është randi simbolik. Janë gjyrat, o flamuri, o himni, është stema. Rendin simbolike e shkele dhe vetë presidentja, që para presidentës, për shumë dhe ki flamurin e bashkimit evropian, që nuk u zëmë e pas pa qenë pak të në vend kandidat, zyrtarisht, ati përdorimin të munësh... Pa këto si para qeverisë, si para presidentë, si para hoteleve të Kosovës, njëjtë flamurin. Njëjtë, se s'ka protokoll shtetit se ka njëtë sa idiotër atje. Është flamuri u QK-së, që nuk u zëmë e konë, se se ka venin aty, ka venin muzej. Do më thonë, kjo të regonë... Si flamuri u QK-së, po flamuri u QK-së... O flamuri u QK-së është para presidentës. Po, dhe ka problema dhe? Po, muzeur. Para presidentet duhet me konë vetëm flamuri Kosovës dhe flamuri i presidencës. Do më thonë, s'ka tjetër, qyshën përshun ligje. Do më thonë, i flamuri Kosovës dhe flamuri institucionës. I vetëmi për ligjeve që nuk gjonë zbatim Kosovë, është ligje mbi simbolin Kosovë. Ja, ja, ligje për urbanizm gjonë zbatim Kosovë? Ta nga qytetet shkelet ligjë për urbanizm. Asë në qeviqë. Ok, hajde se dojnë. Asë në qeviqë për edhe shkelet ligjë. Shpiton në burë. Kada që në pytje shpiton të ishte. Edhe në qeviqë për edhe shkelet ligjë. Po nërmal që shka. Ligjë për duhonin shkelet në shumicën e... Qeviqë në Albin Kultit. Po pse ti... Ja, zbesaj. Në zbetej s'paj një duke kritikuar si një komentator, si janë analist që duke kritikuar pushtetin asë njerë, këtë pushtet? Në që me disë pa ive, kritikon për shtetin në veshë, ko është në ty tjetë më onë që kjo e randi simbolik i shtetit, asë një tjetër. Dhe të për flamurin? Veshë për flamurin. E për arsimin? Për arsimin? Që është e vërteta në debotet që i bojmë nasë, po kënë kanë ardhet për arsimin me vjetës në karo me fërë, se kemë tema matë zëjta. Po e që ne kom fërëm dhe batua dhe kom e për infrastrukturën? Ojo në temat vëglatëri parohet, gabimet, shikoneq, gabimet e cilat një qeverisë, e cilat do qoftë, ajo se nuk pra përshkruj qeverisë takshme. Se këtë përmendojnë që nave që kemi gjithë Albin Kurtin me shohë, jo për jo se ka dhe parati që kanë bo gabime ma fatale. Po, po du me thonë që në këtë qeveri, gabimet në qeverisën e mbranshme, jo në tri parushme, këj popull ka kapacitetë, ka intelekt, ka fuqi, ka vullnet, me ndrejë që atyre gabime. Po gabime që bëhen me qëta? Me aliancën, me NATO-n, me Amerikë sidomos. E po edhe me aliatët e Amerikës në vërë. Këto e në gabimet pari parushme, sepse e ta këmë thonë njëherë, qka nëse, bisedimet po fillojnë.